Kuksi, viteve të fundit po një më shumë aktivitete kulturore, ku vit pas viti ofrohen për publikun kuksian një larmishmëri organizimesh apo ngjarjesh. Pak ditë më parë, në datat 17, 18 dhe 19 korrik, nisi aktiviteti kinematografik Open Cinema. Producenti dhe kineasti Skënder Jaçe tha se prodhime kinematografike shqiptare që mbajnë emrin e regjisorëve të njohur u bën pjesë rëndësishme këtij aktiviteti, i quajtur ndryshe Kinemaja Shëtitse nëpër Shqipëri, që këtë vit ka nisur edicionin e 8. Është edicioni 8 i Open Cinema që shëtit në përgjithë Shqipërinë, një format i dëgjuar tashi që ka krijuar shtrat në vistë në qytetet kryesore të Shqipërisë, po dhe jo vetëm, edhe në qytetet e vogla, pasi dihet që prej shumë vitesh kinemaja në vendin tonë është inekzistence, pra nuk ekziston. Dhe ne sjellim nga afër filmat e fundit të kinemasë shqiptare bashkë me këngëtarë të njohur, të cilët performojnë para ekranit kolonën zanore të ndryshme të filmit shqiptar dhe jo vetëm, edhe atit të huaj, bashkë me prodhimet e fundit të filmit shqiptar. E veçanta si vjetësh që ne shkelim në Kuks për herë të 5. Kemi ardhur 4 herë, kjo është hera e 5. Kuksi e ka pritur mjaft mirë. Ndoshta këto 2 vjetë që s'kemi qenë prezent, edhe ndoshta publiku dhe ka kërkuar, por ne kemi pasur vëmendje në qytetet tjera që si kemi shkelë. Dhe si vjetë, e veçanta në këtë qytet është se ne bijem filmat e fundit të regjizorëve të rinjë që sa po janë diplomuar, ose janë vazhdim të shkollës, dhe kanë prurje mjaft interesante të kinemasë shqiptare. Pra është një brez që ka një vizion dhe një këndvështrim tjetër për kineman, të cilët ne do të promovojmë, për të ecur përpara dhe këta, krahas regjizorëve të vjetër që tashti dihet, shumica e tyre janë në pension. Do të ketë edicione të tjera në Kukës? Natyrisht, neve mendojmë që edhe në dimër të bijem kineman evropian, ku bashkëpunojmë gusht me ambasadat. Dihet që ky aktivitet mbështetet kryesisht nga Qendra Kombëtare e Kinematografisë, Bashkia e Qytetit Kuksit, e cila është dhe në bashkëpunim, dhe ambasada spanjolle, e cila ka vënë në dispozicion filmat spanjoll për këtë edicion. Di që Kuksi është përfshirë në realizime në mjaft nga këto, të cilat ju do t'i ndiqni gjatë tyre ditëve. E veçanta është që ne kemi zgjedhur një paketë mjaft të bukur për filmin vizatimor për fëmijë, të cilët ata kanë ndra dhe botën e tyre tek filmi vizatimor. Dhe bijem në vëmendje një retrospektiv mjaft të bukur që daton nga vitet 48 deri në vitet 76 me Kuksin e vjetër, të cilët njerëzit do nostalgojnë patjetër se kanë njerëz të tyre që kanë punuar me sakrifica për të mbajtur familjet në ato vite. Në një nga ditët e këtij aktiviteti ishte edhe aktori i mirënjohur Alfred Trebicka. Polic për kok ishte një nga filma që u shfaq ku Trebicka ishte pjesë e kastit. Në Kukës vjen për herë të parë fizikisht, pasi herët e tjera ka qenë i pranishëm vetëm nëpërmjet filmave. Faleminderit për pritjen këtu në Kukës, dhe më vjen mirë që Kukës është një destinacion i përhershëm i Open Cinema. Vetëm në fshatin Shikaj, po ndërton apartamentet e banimit për 4 familje. Vërtet është hera e parë, po filmat ku kam qenë pjesë kanë qenë edhe përpara. Edhe më vjen mirë që jam këtu. Më vjen mirë që filmi bëhet prezant, sepse kinemaja është një magji shumë e madhe dhe është një forcë shumë e madhe për të ndryshuar çelën njerëzore, për të ndryshuar një shoqëri të tërë, domethënë për të. Dhe kinemaja ka dhënë provat për këtë. Qytetesa është e bukur me ndërtesë. Sa i përket natës sotme, që është nata e dytë në Kukës dhe që kopshte kinema. Do bëhet prezente edhe rjetin të shërbimit social nga produksionet e fundit. Vajza independent, të gjitha karakteristikat e një polic për kokë, mua më vjen mirë që së shpejti një film që si thua se ka bër atë cirkuitin e vet, aty ku do të shtrihet edhe hidrocentrali të tjetër. Është pritur jashtëzakonisht mirë, ka pasur një impakt shumë të mirë, domethënë
jo vetëm në hapësirat shqiptare, por edhe në gjerë. Punon në brigadë e betonistëve. Dhe më vjen mirë që filmi do të bëhet prezent sot. Është për shumë ditës për brigadat e tjera. Edhe këtu në Kukës. Për të rritur vazhdimisht ritmet e ndërtimit. Nuk kam besim që do ta pëlqejnë, po uroj që të vazhdojë kjo. Është era para për ju këtu në Kukës në Open Cinema? Po, në Open Cinema është e parë që unë jam fizikisht vetë, sepse unë kam qenë, po kam qenë prezent me filmat e mija, po me punët e mija. Mes shumë këngëtarve, edhe Kozma Dushi performoi në skenë me disa nga këngët e tij. Kur e pyesim për Kuksin, ruan një respekt të veçantë. Unë fakt në Kuks kam shumë vite pa ardhur, por mbaj mend rinin time, Kuksi atëherë ka qenë shumë i bukur për rinin time, kupton, kur vija unë, njerëz të mrekullueshëm, shumë ardhasës, dhe jepim shfaqje në Pallatin e Kulturës, dhe flinim në turizmin, ka qenë turizm shumë i mirë, me një kuzhinë speciale, por këtu ky qytet është për të vlerësuar se ka dhe njerëz të mrekullueshëm që e duan shumë artin, e kanë dashur, e duan dhe do ta duan gjithmonë. Dhe muzikën e letë, dhe këngën shqiptare, popullore, tradicionale. Dhe unë kam njohur shumë miq të shok këtu muzikant. Bile unë do të përmend këtu Aleksandr Lalon e Madh, djesë pas, a i sambaroj mbas festivalit 11, e më ruan i thasë, i thanë ka nevoj Kuksi për ty. Dhe a i erdi këtu punoj në 72-shin ka ardhur, në janar të 73-shit, deri në 1982-shin ka i kërua Kuksi, 10 vjet ka punuar këtu, në Palatë e Kulturës dhe Estradë. Dhe muzikantë të tjerë shumë të mirë, kam pasu dhe ca shok nga Kuksi, po unë poveqoj Binak Elesin, i cili sot ndodhet në Amerikë, që jam shumë shok, ishim në Institut Arteve bashkë, dhe muzikantë shumë i mirë. Me Zef Grudën, a ishte Maja, për mua një kompozitor, një muzikantë super profesionistë. U kujtohet një rast kur erdhi në radio televizionin shqiptar dhe u takua me të madhin të njëri Ferdinand Deda. I tillë isha dhe Zef Gruda. Me informacion të bukur, orkestron të bukur, muzikë shqiptare, me kam në tokë. Dhe unë kam shumë mbresa në rinin time, vje kam ardhë me Estradë e Beratit, me Estradën e Tiranës, ku mbarova shkollën, me artistë të mëdhenj si Luan Shegu, Ema Qazimi, Liliana Kondakçi, Irma Lipohova, me Skënder Sollaku në Madhë, dhe keni dhe çfaqe shumë të bukura. Sa më kujtohet një shtunë, ishim mbaruar biletat, dhe kështë shumë njerës, sa i dha urë në drejtori palatit të i Kuksit në ato vite, apini dyër të fare, dhe leteri në kam njerësit të në salë. Kam kujtime shumë të mira. Unë kuksianet kam pasur dhe në shkollë, po dhe në ushtri. Njerëz shumë të mirë me zemrë të madhe. Kam konsideratën më të lartë për Kuksin. Dhe sot, kur e shikoj, është bërë më i bukur, me pedonale, me rrugë të gjera, me neon, me ndërtesa të bukura. Dhe njerëzit sigurisht janë shumë të mirë, shumë të dashur. Dhe më bëj qefi që ata sot fluturojnë drejt Londrës, shkojnë dhe vinë. Sigurisht kanë prindri këtu, kanë gjithë ambari o bëftë zoti. Bashkat dhe tarve, kuksianve që janë në Londrë, ku do në gjithë botën. Po dhe të gjithë kuksianve që janë këtu, kam shumë respekt dhe i dua fort, i dua shumë. Se Kuksi ka pasur traditë, kanë gjerë muzikantë shumë të mirë, shumë të mirë. Unë kam i këtë, po marë më të thjeshti fare në kjumë popullore, ajo që e daule, po ajo është ritmi, është valja e malësis, valja e Shqipëris, valja e Kuksit, Gjemalit Ocila ka qenë lotraxhiu më i mirë në këtë tokë që quhet Shqipëri. Dhe asambli Shteti i Këngëve të Vallave kur dilte, pa Gjemaliun nuk mund të bënte turne në për rrugët e gjithë botës. Kjo është e vërteta, domethënë. Ai ishte një muzikant me një ritëm absolut, i binte shumë bukur, me vesh absolut, ishte mjeshtër në lotër. Ky koncert i jepet, unë mendoj se kino studia me filma shqiptar që janë të parin që janë shumë të bukur, janë shumë tradicional dhe janë me gjitha edukativë. Me aktore legenda që njeri më i mirë se tjetëri, nuk po përmend emra, njeri më i mirë se tjetëri. Dhe është kënaqësi të këndosh sonte këtu në
me producentin Skënderi Aqe, me midis filmave shqiptar këndojmë dhe ne me kolegët e mia, me Lina Kondaksion dhe Majën. Unë do të këndoj këngën Të më vini pa trokitur, pastaj I dua lullet në dritare, dhe pastaj e treta është lotëve ty u djallë se të ati me rakun, dhe do të mbyllë me legendën e këngës shqiptare, rrjedhë në këngë e ligjerime. Katër këngë do këndoj sonde, për Ardashtin dhe për njerëzit të mërkullushëm të Kuksit. Skenën ndezën edhe hyje të tjerë të muzikës si Mifareti Laze, Liliana Kondakçi, Irma Libohova, Maja Liçkaj e të tjerë. Qa do të thosha për publikun koksian, publiku koksian ka një gjithmonë mirë. Gjithmonë kena pas një mikë pritja, nuk kena pritu kur me arnë kuksa dhe pse ishte rruga shumë e lartë. Pastaj këtu kena pas shumë shkodran, kena pas edhe shoshni në shkollës me Meritën Muja, me Din Vuka, kena pas shumë shoshni, e vishim të ndezat. Edhe sot në këtë mosh me ftesën e Skënder Jaqës, kena astit, Edhe po nalëm I fjetë të Skënderjaqa që bën këtë rukëtimin e kinemas. Për mua është një pasion I mrekullueshëm që nuk e thyn as vështirësit, jo vështirësit e motit e të largësis, po as vështirësit e sponsorizimeve të fondeve. Është një njeri I apasionum që pasionin e vetë e ka njekë në vite, edhe të shqina shumë të ri, e kena fillu shumë pleqë, e po vazhdojmë të shumë të ri, kjo pasion vazhdojnë. Pasionet nuk vdesin. Vdesin bashkë me moshën. E marrë në këtu në kuks, edhe një herë e them, kuksi gjithmonë ka pasë qytetari. Unë kam taku edhe shumë kuksian në Angli, në Suedi, Norvegji, Danimark. E mu dukshin se këta kuksian janë për shkodrët, si shkodrant paka shumë. Nga që kam rruj kujtime shumë të mira, me sinceritet e them, edhe nuk pritoj marrë në kuks. Cila do kjo ofte oferta? Nuk pritoj. Kam qef me këtu edhe kang nostalgjike, për nostalgjikt, Po dhe nëjë kangë popullore shkëdrane ma kanë dhe. Më dhe unë kam repertuar bërë, unë të knojë. Së problemë. Po këtë është, unë të plësoj të anë kërkesat, e. Knashtësit janë të nërryshme, kërkesat janë të nërryshme. Po kina me jaduar shkëllqyshëm I zemre. Ka marrë dherë të tjera në këta aktivitet. Personi që organizon këtë aktivitet është një njëri që jaduron kineman, e duam dhe ne kineman dhe bëhemi, unë vit për vit jam bërë pjesë në gjithë Shqipërinë. Më vjen mirë, ka gjallëri qyteti, kudo që shkonë, se jo, ka njerës që duan kineman, që ruaj në kujtimet e tyre filmit si ka që ndikur. Edhe pse sot kemi informacione, filma, nga gjitha lojët me gjitha teknikat e mundshme, gjithë si kinemaja mbetet nostalgji për mua. Edhe këtë vit, Open Cinema është mbështetur nga Bashkia Kukës. Nën kryetarja Elgida Bilali u shpreh se aktivitetet e tilla kulturore do të kenë për krajen e bashkisë. Open Cinema vjen për të disatën herë në qytetin e Kuksit, të zgjedhë që gjatë turit të ti të aktivitetit kombëtar të shfaq pjesë kinematografike nga filmat shqiptar të sjellë nga aktorë të ri, po ashtu dhe aktorë dhe këngëtar të vjetër të muzikës shqiptare të sjellë në Kukës për qytetin e Kuksit në këtë sezon veror. Bashkia Kukës ashtu si në çdo aktivitet tjetër tregon mbështetjen dhe kryetari I bashkisë hap dyert gjithmonë për shfaqjet e tilla artistike që ndikojnë që qyteti I Kuksit të ketë ngjyra të tjera verore. Prandaj në emër të bashkisë dhe si institucion përpara komunitetit dhe qytetit tonë ndihemi përgjegjës që kjo verë shkojë sa më e mbarë dhe këto aktivitete të jenë sa më të shumta dhe t'i gëzojmë gjithë së bashku. Sa I përket të rinjve që duan të zhvillojnë karrierën e tyre në fushën e artit, ka opinione të ndryshme nga artistët. Pjesëmarrjen e të rinjve ose dhe interesin e të rinjve për të marrë pjesë qoftë në filma që po realizohen viteve të fundit, por edhe qoftë në publik për të parë këta filma. Shiko, brezirisht një deodorant I ri në ekran. Kështu që pritet mjaft mirë nga publiku dhe publiku ka qef të shikoj djem të ri dhe të moshës tyre. Asi rinja është vjen me tjetër atmosferë, sonde ka tjetër
princip për kineman, dhe këte e realizojnë mjaftë mirë studentë e rikë, janë afër dëshirave dhe ëndrave tyre. Le themi është një fush, jeshtë zakonisht e bukur, magjike, por që sigurisht ka vështirësi jeshtë zakonshme, por unë aty që ju thëmë edhe studentëve të mi vazhdimisht, gjerët e bukura, por andrat e mba, gjithmonë kanë vështirësi për të realizuar. Ata që e kanë ëndër, le të rinë pas dhe le të qojnë deri në fund ëndrën e tyre, do më thomë, sepse asgjë nuk është pa vështirësi. Çfarë mendon për të rinë sot që duan të hyjnë kësaj rruge të artit, qoftë kinemas apo edhe muzikës? Pyetja që bën është $1 milion, sepse me zhvillimet e sotme, ne nuk e dim ku do të shkojë, ku do të abstragoj, po them, arti, si muzika, si filmi, si... Me inteligencë artificiale nuk ditë japas një përgjigje. Unë mendoj se ka të ri plot, me kemi në Kukës, po flasim për Kukësi, nuk po flasim asë për Shkodrën, asë për Beratin, asë për Korçën. Po këtu ka të ri që mundësia është ku donë në çdo qytet të Shqipërisë. Unë mendoj që perspektiva është për të rinjti, por gjithmonë ata që kanë talent. Nëse njeri ka të shirë, po nuk ka talent, mos të futet, sepse ajo është dorat nga Zoti lartë. Si këngëtari, si aktori, si instrumentisti, si regjizori, ajo është dorat. Ti je këngëtar, nëse s'ke vesh muzikë, mund të kesh dhe, po ti del në ritmi, sonor, nuk je për atë punë. Por mund të bëhet doktor nesër, mund të bëhet inxhinier. Po edhe në artë ka muzikant, ka rini që kanë vesh të mirë, dhe këndojnë bukur, ka dhe zera të bukur. A da budesi për para në rrugë në arti. Producenti Open Cinema tha se në Kukës do të vinë sërish për një sezon tjetër dimëror. Kukësi ka një lloj tradite në mikpritje dhe kjo vjet të re, ne jemi prej të pest, ka qenë trenet magjike për mendimin tim. Njerëzit me gjithë se nuk kishte karrige shumë për të ullur, për sëri që ndronin të ullur në përlurishte, ndërprisnin gjirot e tyre dhe të rikeshin bas filmit dhe bas muzikës. Ne si trup organizator jemi të gjithë kënaqur për mikpritjen dhe sigurojmë që shumë shpejt do jemi për sëri në Kukës në sezonin dimëror me një tjetër format për të kënaqur shije dhe publiku të Kukës. Mendojmë të bëjmë javën e filmit, ditët e filmit spanjol, dhe ati të filmit amerikanë. Do jetë një risi, mendoj, për Kukësin. Në mes shumë të pranishmëve, takuam edhe dy turistë nga Letonia, të cilët po shijonin koncertin. Vim për herë të dytë në Shqipëri, në Kukës sa po mbëritëm dhe pam që kishte një koncert, po e shikojmë dhe po na pëlqen shumë edhe pse nuk e kuptojmë mirë gjuhën. Kinemaja Shëtice nisi rrugëtimin e saj me shfaqjen e filmit të restauruar shqiptar Ulkuqet mbi mure në regji nga Dimitër Anagnosti. Për tre net resht, sheshi Skënderbej i qytetit u gjallërua në këtë aktivitet duke sjellë për publikun emra të shquar të kinematografisë shqiptare dhe artistë të njohur të muzikës.